Escolti, nós estamos a intervenir para que um dano é bom. Ok, eu posso falar, se eu chamo. Se não estou a chamar. Arsio, se eu vou trando, me vou estar na tunda, estou me moia, pagas. Estás com o trendy que a gente deixou? É para a tieta, pagas para a tieta lá. Só dois, vai a pagar no mínimo óleo, por exemplo. Pode com o mínimo óleo, tu tieta, sem base. Estás standard, tu tieta com o mínimo, e a peixe não era. Paga o mínimo óleo, nem mínimo? Jo, jo, me satara, me dá, me satara. Ok, në regull, e mirë, gëpëm pëlqen. A vëm të regon një zotërisi ti, qka punon edhe që që kalon një ditë zakonqme? Unë jam tash në pension, nuk punoj fare. Po. E, nëse do mund të ndryshoj diçka, cila do ishte gjë e parë. Përshëndetje, ndërrumë si e mirë. Mirë faleminderit. Jemi pre emisionin 05, pyetja që kam për sot. Nëse do kishe mundësin të ndryshoj diçka, cila do ishte gjë e parë? Po, s'po di tash. Shtirë që mujtë ishte kam ndryshoj, në përndaj pak ma. Po, nëse do kishe mundësin, për shambull, qka kishe pos dëshinë? Për momentin, për shambull, që borë ka radje, rrugë pasruar, ma mirë pakës që mujtë me kalu. Po thu që hasë dikon vështirësi? Po pa tjetër, po si e. Cilin venë për qëmë? Po që pjesa ndej ka jashtë sheshit, me thanë, ma vështirë për kalim është, nuk ka pas të rrugëve, nga bora. Po, dhe thotë, kjo është një ndër ato që të një ndrysha e, po diçka tjetër jashtë atë borës, për qëmë? Spo di, nuk kam i te. Dhe thotë është gjithë që në regull, po nga që ndryshu për. E, pa pa tjetër, pagat pa tjetër, allatë. So, do e bëje pagën minimale, për shumë? Po, dykon minimale të tjetë, si në bas, tash, standardit, të tjetë dikon një mini, 1500 euro. Pagën minimale, një mini? Jo, jo, mesatare, me nda, mesatare. Ok, në regull, e mirë, gëpëm pëlqen. A vëm të regon një zotërisi ti, qka punon edhe që që kalon një ditë zakonqme? Unë jam tash në pension, nuk punoj fare. Po. Kështu dalë, shëtisht, takona me shokë, pika, fe shëtisht, e si, kështu. Ok, rejo, fa ndire shumë, ka i nasi. Përshëndetje. Ndërëmë si e e mirë, a ki koni minot? Përshëndetje. Si e e mirë. Jemi në emisionin 05, dhe ishta me të pytë, nëse do mund të ndryshoj diqka, cila do ishte gjë e parë? Te vetja, ako, se se guptu pa pytjen. Ok, edhe te vetja? Spo di, nashtë na intervenim pak hunden me bo. Për qërë arsye, për shembull? Arsye estetike, se u bo trend me bo të anat hunden, qëto me maje pakës. Shko kuj trendit kështë ndryshu? Po, shko kuj trendit. Ok, në regull, diçka tjetër? Për kështë edhe të komplimentoj, shumë mirë po do kështë. Falinderit shumë. Diçka tjetër që do ndryshu? Kur gjo. Veç kjo hund pak kompleks është bo, kote fundit. Ok, në regull, falinderit shumë këna si që u takuam. Ve, tonë.